A dikush mundet me konë spion i servisë, ose bashkëpunëtor i servisë, vetëm ministrat, kryeministri, presidenti, njerëzit që kanë funksione dhe që mund t'japin diçka. Si është e mundur që në vitin 2001, vetëm Zotin Kurti e liron Vojislav Kushtunica, njeri ju nga njëherë nuk e dinë edhe çka fletë. E kuptoj këtë luftën politike për mjallë që u dikuna, jam është rëmeta, jam është rëmeta, por më duhet me thonë sinqerisht, me dhjetra mira mesaje për krase, prej ati momenti, unë i kam në telefonin tim që më kanë dhonë njerëzit e mbarë Kosovës dhe jashtë Kosovës, edhe mërgata, që qëndroj stoikisht kështu, sepse si pas tyre jam duke punuar punë zëdhshme për këtë vend. Unë, a dikush mundet me konë spion i servisë, ose bashkëpunëtor i servisë, vetëm ministrat, kryeministri, presidenti, njerëzit që kanë funksione dhe që mund t'japin diçka. Po na jemi shoqëri civile, çka mujna na me i dhonë servisë për këtë punë? Domthonë viti 2023. Ai nuk e din historinë time, më vjen keq që se din historinë time, edhe pse unë e kam bërë publike bajagje shumë, dhe po e them që edhe njëherë do t'isha shumë, do t'njesha shumë keq nëse dikush prej njerëzve me pedigret jashtë zakonshme do t'ma thonë të një fjali të til, sepse do t'pyth shavet në ku pas këm gabue, se spidi, por kur thët njëre që e glorifikon kriminelin e luftës e dënuëm në nënvjetë burg për krime luftën ndaj shqiptarve, Oliver Ivanovic, atëherë muë kjo është vetëm burje para kombit shqiptarë. E, kërëmi, kërëmi fjallë për deputetin e Semberishtë, cilë është raporti ju, së të shohë në mëtarë, që handohë në farë takimi që është përmenda që? Jo vetëm me Hisën Berishën, më besoni, unë shumicën e deputetve i njofë edhe kom kontakte me te. Zoti Berisha, për do më honë si njeri cili e japë kontributin e vetë në këtë shëshni, unë jashtë zakonë shumë e qëmaj. Dhe tash i kina bodo fotografi në rastet caktuarna, kina pas dëshirë që kemë fotografi me te dhe njerëzit mund të kesh përdorin këto qështi, po nuk e di pse i kesh përdorin, nuk i kuptaj. Unë kam aktivitetin tim me institut për afirmimin e mardhënjëve ndërëtnike tash e 9 vite. Do më honë nuk është e sodit kjo. Dhe natyrisht që une kam miq edhe të sërbt, edhe të boshnjakt, edhe të gorant, edhe të romt, që kjo është aktiviteti ju, na paguhemi në bazë donacioneve europiane dhe ndërkomtare për këto qështje. Por nëse tash nuk ije me një vi në një moment caktuam me kryeministrin, ije bashkëpunëtor i servisë. Kjo është nonsens, nuk mu mi kuptu, po a i ka punë të veta, unë i kam të mjetë, dhe nuk e një i vetën të kërcënum, se shumë njerëzëm kanë thonë që ta të shkoj të paditi, e të bëjt këtë qështje, por kjo është një farë loj politike për cilën njeri u i cili e glorifikon një krimine lufte për muhe, nuk që në peshë, sepse do dalim me ko, edhe disa qështje që ka të bëjt, drejt për drejt me Zotin Kurti, do të miremi me te, sepse na ka përmen, dhe do të bisedojmë edhe për këtë qështje. Kanë qështje që kanë të bëjnë me? Po, qështje që kanë të bëjnë për shambull, mu më kalon për shtypje, si është e mundur që në vitin 2001, vetëm Zotin Kurti e liron Vojislav Kushtunica, kryetari i atëherë Republikës Federale të Jugoslavisë, kur ka pas shumë të burgosin politikë, dhe kur e dim për shambull që disa për i tyre nuk im këthyr kërë, si që është rasti me Ukshin Hotën, ose pëse se lirun të njëtën formë Flora Brovinën, Halil Matoshin, dhe shumë të tjerë. Por kë me letër është lirun, është me dokument, të cilinu në posedoj, dhe do të bisedojmë për këtë qështi, do t'ja parashtrojmë kërë ministrit,